Thot, kur në bukë e shef që mungon një njeri, që fjala qënka aq shumë i zhurmshëm, ti e kupton mungesën e atij njeriut. Tani kur e kupton, pse nuk po thret? Kushtrim, a mund është dielli mos ma nxon, nëse ka mundësi? Jam tu nxeh që të vëshkurt. Po unë s'po thom nxeh, mos u nxeh, veç shefin e vet, ha, më pinju, po mirë e gjitha, po pse s'thret Se jam tu nirë, tha, po din? Qata, se jo për najsen. Edhe unë që isha tualet, nuk isha e mqefme. Ma aq sa di kalun njerëz, vetëm se s'e mbaj mend se kush kalun. E po thu që ti s'ke ni që buka u bua? Fare, në tualet e zona ku isha unë, asnjë gjë nuk kam dëgju që buka është gati, asnjë. Nga këta që gatojnë, që na lajmërojnë gjithë dhe mos më lajmëru fare. Vllai, Alba, s'di çka me thonë aty. Jo, be se s'bëhet tashi edhe në bukë kështu. Se s'hangre bukë ti? S'mi rahat tashi, le të hanë gjithë, pastaj do ha. Po thotë s'më ka thirrë. Kush? Po s'më ka thirrë kërkush për bukë. Jo, ata S'ka që nevojë me thirrë, moj gatojnë, e motër, di? ti dush me ardhë Pa vetë. jo është puna, nuk e dija fare. Ti tani kur e shef që një njeri mungon Sa edhe ki janë unë drejt, gjithë me ngrënë, oj shpirt hajdeni. jeme, ndëgjo knena, sa ki drejt ti, kom edhe unë edhe shkurta edhe krejt kena drejt Po, këtu. pikërisht. Kur të mbledhëm krejt, krejt duhet me ardhë me hangër. Po, po, pra gjithë, po unë as nuk isha n'dijeni, tashi apo mungon një njeri tavolinë, edhe ai që po gaton, ku e, S'ka okej, lidhje, aj, Alba, nejse, duhet nejse, mundet unë me jam faj, ndodhë okej. najherë, për Po jo tjetër nga kush- herë, është hera tretë që të ndodh. E, i kon të pastru. Në tualet isha, po Po isha ti, duke a e ke pastru po se qetësinë s'kisha gjë absolute? tjetër çfarë duke bë. A e ke po qetësinë O absolute, Alba? shkurta nuk e kam mendje se qa zhurme kanë shpi, ndërkohë Po, që po, ama pastroj, u kjo është dasht. një pyetje kot. Qyre, tash na qaq po jena Unë unë, isha se duke cili ka punu, nga për unë isha vete. duke këndu me Miro veten tu mu time. mbledh me hangër, a bëde? Po. Mu mbledh krejt, po kush do në vetë, le ta në vetë, që ka lidhja ajo, s'do me Po, thonë de, te zoja je përgatit bukë, shnosh, që Po të ka nuk nik është 5 me minuta. synimi im ta vetëm, unë kam qef ta më gjithë, se Me këtë hangër E po vetë tash kam ka ik, jo, cilë. ka Ka ik. me hangër krejt. A mo të ka ik, ta s'ki qka me bue. Herën e parë kur e kam pas, kam reagu. Herën e dytë ja kam thënë prap normal, herën e tretë është kjo tani. Pasha zot, unë edhe vetë kur kam gatu për 3-4 veta kështu jashtë komplet, gjithmonë i kam pyet gjithë e ja doni edhe ju. Është një bukë Po s'bërë ani robi dhe se kam bo dallim ti, Olba, mos e bo ashtu. O shkurta, Ti si ka ronë men. kuptohet dëshira E, oj, njeriu. ti. Po ja pra pse si ka rënë mendje? Se u konë Njerëzit gjithkush që unë kanë për gatu edhe vete. kanë shtru. Gjithkush u konë unë për vete. Okej, le të shkojnë Edhe atëherë. tur ka shku te buka e vet Shumë edhe bukur. qaq. Okej. Shumë bukur. Tani ne këtu sa jena Mashtruse. gara, aq jena edhe si familje njëri me tjetrin. Mashtrus. Sello sa dush, mashtrus. Se ka me dalë ftyra. Valla mashtrus është. Të kallëzoj unë e ty. Kofsha këto. Valla një që Me përqen... sy ti po fol me tjerë. Mua më nxeti. Ej, e kemi kulturën tonë shqiptarëve që bëhet që a bëhet shtëpi, o edhe shtëpia, bomba i plas edhe prap kur ulen në darkë, ulen gjithë bashkë në darkë. Nuk ka hatër mbetje. Pa ti mos e merr bre se kur ta ka po me qëllim s'është ti, personale, mos e Alba. tepro. Po është Po mos e thjesht tepro. mungesa, Numëron kush është mungon. thjesht, oj, Po, nuk e ani, kuptoni. gjithkush ndërgjigjen e A tha vet. që është mungesa, a tha që se ka pas Gjithkush vëmendjen ndërgjigjen e vet, askush? o jo, Alba. Kjo është përgjigja shumë Gjithkush shkaje. ndërgjigjen e vet. Po nuk rri Gjithkush ndërgjigjen e vet. O shkurta mos na bëni kështu tani Mos gjithkush na bëni. ndërgjigjen e vet. Po gjithkush se e dim ndërgjigjen e shumë vet. mirë që njeriu që gaton dhe shtron A është tavolinën kjo? i bën një thirrje të gjithëve. Nuk mund është mi programu njerë si bas dëshirës tone. Po mirë, mund të- Edhe Okej, edhe ajo shkurta. ku me dy për palloma, Okej, shkurta. s'mundet më të bëhet ty që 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 don ajo. O Edhe shkurta nata po s'do puna më flasim bu që për don ti. tavolinë buke. Kush gaton edhe kush Alba. shtron, thrasin. How Se se many ka mendjen times, gjithë. how many times I didn't Ka, uh, been veç me called pjell to probleme. Unë tavolinë? kam Veç me thirrë pjell gjithmonë dhe kam probleme. lëshu gjithmonë njëri thuj A, bie ju many- zhdirë gati. jo të How qes ma- kopna. Unë They unë kur didn't kam come. gatu, Po, They unë didn't kam come. They probleme know. edhe I didn't say you. They didn't come. Ama mi, kur kam gatu, unë kur, when I cook, I, if I don't come personally, I always say to others, please call everyone to come here. Nuk e di, You për know? book I don't know these things. I didn't know they Ajde, didn't bre. Ka call you. plot breti, Olba Nuk që e në di. pa hongër, nuk je veç ti. Plot ka që jenë met pa Shkurta hongër. nuk është shkurta Ka po plot dramatizon që në jenë drejtim met pa tjetër, ashtu siç hongër. bëre me fjollë. Kanë Gerta. përgatit edhe nomi su Nuk bo dhe zone s'ju ka ka nije. lidhje Ti apo thjesht ki ha, qef apo me s'bo pjell ha. probleme. Mos pjell probleme, Olba, se na i qove kryt e tropin e tonë na i Me qove. muhabetin tënd po e dramatizon. Po lepo është familjen edhe ti veç marrove të pjell probleme. Shkurta, a u ankova E. unë gjë? Se s'kam bukë me ngrënë. E di sa njeri u met pa hongër, për shembull s'ka mujt me hongër qatë unë që s'kam bukë me ngrënë. Po s'po them që s'ki bukë me ngrënë. A u ankova Po s'ka mujt me kon pjesë e kallabllokut. Po ka njerëz S'ka mujt me kon pjesë e kallabllokut. U çu 5 minuta ka marrë do djathë dhe u kry. O tanë shëzem. Më shkurta, po më ofendon. Po çfarë ofendimi? Që kjo mas pari një qëherë u met për shembull, ma po, si që u kry krejt buka. O shkurta nuk u ankova. Ai normal moj për bukë. Ej, oj çiko. Oj Nuk u ankova moj për atë gjë se po i keq kupton. Po mos lyp trajtim princeshe. Su bo Romi ka bukë që është e përgatitur dhe kry. Është shqiptarëve sa do bën plasë shtëpia priten gjithë. Çfarë problemesh? Pse unë i thash mos më Po na i çove drosat e kryt e krejt. ka bukë a s'ka bukë. Po shuj edhe ile po Olva vajle. Unë nëse isha metën, s'u më kishte kurkush, isha çu një copë djathë e kisha marrë e kisha krye. Kush u anku për bukën? Po, nuk thash unë që s'ka ngel pjatë për mua. Është çështja shpirtërore emocionale dhe vlerësimit, apo i kujtohesh njeriut, a s'po i kujtohesh njeriut. Mu nuk më intereson edhe pjatë me peshk kem aty nuk vjen me ngrënë. Që ku ki peshk? Edhe 10 pjatat kem nuk dua të ngrënë. Shton sensin e të më peshk edhe ngio. Që s'ke hangër bukë një ditë, kena nejt pa hangër ka 3 4 ditë hajde hajde. Po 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 kam ngrënë as kam ngrënë. Alba, mos bo drama tash. Nuk po ankohem a kam ngrënë a s'kam ngrënë. Dhe e thash një gjë shumë normale. Që s'po kujtohet asgjë, po nuk u ankova më a kam ngrënë a s'kam ngrënë. E kisha në drejtimin, apo ju kujtohem, apo s'ju kujtohem, kur vjen puna që të ulemi edhe të hamë gjithë. Tani pse përqesh kur i shtyn njeriut, ky që ka synimi jo shkurta. Atëherë mos u tremb kur njerëzit largohen bisedë, sepse ti ja shtyn njeriut diçka komplet kontra, e bën mos ndihet mirë, e bën të ndihet të ofenduar, dhe pastaj ja fut një qeshme. Ndoshta shkurta kjo mund të jetë arsyeja. Nuk ndihet rehat njeriu kur ja qesh, momenti kur vetë ti e shtyn, Jo po koj, të nervozohet. Pasha rizën e Zotit po koj. Pa shuj me mos pjell probleme, mos tinkosh. Jo pja nisi pe koj pse pse s'kan thirr ty ata. Ko problemi jem që s'kan po thirr ata? Po Pa shuj mori posh po familjen. Po Por ty pja nisi me kajtën, pse po kesh? Shuj me mos tinkosh? Shkurta. A për ty 24 po orë ti që të kon ka Tash ti unë piqoj nervat, po shuj posh familjen. Vazhdo E. shkurta flit me tjerë, se njëjtë si Po rasti me fjollën je duke shuj ma bërë posh edhe mu. Vazhdo familjen flit. ata ile. Po unë tani po flas gjë tjetër, kjo e ngatërron dyshin me pesën. Unë po flas për pjesën që Oj, s'u kujtu Fjoll, njeri. çaj kjo kom fajin thot, që s'e kanë thirrë, "Hajde në se bukën ke se kom bukë me marrue." ngrënë. Unë nuk të Po kom nuk pa është se t'kisha sensi bukë thirrë me ta kisha ngrënë. shumë levenin. E unë Po unë sa flas kom për marru ata për që vete, kum thirrë dhe ja kum ata qit që bukën ja kum thrasin, çue. Ata e kanë një vëmendje kryesore aty. I pam dhe dhe U u Se ka pos jo, me jo, anë jo, kërkush, pa jo. doshe. Unë ju thirra bërtita, hajdi me hangër buk, me të madhe kum bërtit. Unë e fare O, s'kam Fjoll, sa dëgjuar ku Ku je marrë pa buk? te, a ki Te atje? tualetet ande thellë, duke la, duke pastru. Pasha Zot s'kam dëgjuar asnjë gjë. Ella, bërtita. Nuk thashë e kam bërë ekstra, thjesht Që dasho kujtohu. ka ta bërë. Kush Që, bën do, gatimin ka ta edhe bërë. kush organizon. Ekstra se u ndi keq, se nuk A gatove ti, Pa a doshe shtrove bre, ti pa doshe, tavolinën? ti se ka pos mene. Unë, unë e shtrova. Nuk e bën Unë, unë kush bërtita. besom. Unë bërtita, hajde një me Se hangër kur buk. nuk e thrasim dikon me emrin, po e, ti nashti nuk e ki ndëgju edhe të Nuk besoj. thash me Po, emër, ta edhe unë bëni- s'kam thirr asnjëherë asnjë me emër, po kam shku në çdo ambient të shtëpisë ose kam thënë tjerëve, ej, thirrini njerëz ku ndodh që ndodhen nëpër ambientet e Po shtëpisë. ndodhe në Alba këtu pa doshe, Unë te pa make-upi qëllime s'kam caktume. Po nuk e ka bërë njeri Kastile. Kur ku se ka bu Po them unë që kastile. keni bu kastile. Eh. Unë për vete me metë shumë e marrë një peshk e hodhë u krye. Për të bërë kaq e A madhe. unë se bëj qka që kja me atë? Eh, Po ti e bëre, se bëra unë. qka bëra unë? Unë thjesht po flisja normal. Ti nise Jo ti pse s'm thirrën, pse s'm thirrën, pse s'm thirrën. Ti me mua nise këto. Po, Qa po, ku me pra, po bërë që flisja s'kan thirrë, s'kan normal. thirrë. Hajde ata ile se më gero hise këtu lapa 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 lapa. Flisja Shkurta si ato normal, plokat. shkurta. Po jo dhe po qa kom fajt mu se s'kan flisja thirrë. Që është të kena i shkurt. Po që edhe? A besoj, ma mirë që Ti se e do të bëre bëjsha njerë, e, muhabetin, shkurt. po ankohem unë që s'pas ka mu për të ngrënë, që s'ka lidhje fare, se unë edhe kur s'ka Po, pas po, për po, ngrënë, kur si po, unë shku në asnjë moment. Po s'po thot kur kush fani të fani. E ka dhe kjo atë vetën. Alba, ti kanë, i ki një porcion ekstra që ta bona dhe dy copa bukë. E, nuk ka Nëse lidhje do me ka hongër. s'ka. Hajde 5 Nëse minuta do. ke prit domi Nuk su ka bue. lidhje ka s'ka. Nëse Ishte do. As në muhabeti tokë tem s'ka ro tjetër. valloj. Nëse don me hongër, i ki Labi, ta nuk bona ka ekstra. Oj, sensi Fjoll, a si ka ka ron s'ka, tu? se unë jam e knaqshme dhe me një qumësh me biskota, më beso E për nëse këtë. je knaq nuk e bën gjithë këtë Nuk e kam zhurëm. sensin Unë ta aty, më përgatita shumë e ekstra. kam te pjesa e kujtimit, s'është hera e tretë që Shi, ndodh, kaq. kujtimet, o, ti hongsha kujtimet, ti hongsha aty, hë. Që kur kalove anej, pa të shumë sa dush, Se që prite 10 minuta nomi su U bue. qua ta bona një porcion Faleminderit ekstra, ti shumë. ka në ki E kur ti jesh vlerësoj unë. jashtë mase. Bof mirë. Faleminderit shumë, e vlerësoj jashtë mase. Se Jashtë gjithmonë mase e ke ta bërë këtë vlerësën. për gjithë. Jashtë mase lap ta vlerësën. Si të bun gjysure anina i tani mo raketashke. A jo, më s'do të mu zinë, po qështu kjo pjellë probleme të në kryt vallojnë, naj naj kolli. Nga dyshin me pesën, po më thot mu që unë pjell probleme. Po pjellë probleme dhe ti. E kupton ti? Po pjellë probleme. Pa ko nevoja, po lyp trajtim princeshe. Po, su bu nomi se kërku se ka po qëllim shumë. Princeshe. Kjo e ka marrë personale që tani ne bëm debat e ju s'po më ftoni më hëngër buka, a kështu e ke marrë? Jo, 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 ashtu, jo, ka ja se lidhje ajo, se Po ne thot jeni vazhdimisht keni bëjmë hongër bukë dhe debate. s'm keni thirr. Era tretë që ndodh. Kur- Unë për vete s'kum përgatitur, unë sa kum përgatitur në të porën e kum thirr Është bërë këto. gati buka, ajo se ka Porën e kum dëgjuar. thirr këto. Ka qenë pjellët atje, okej. Ama për zotin, Thjesht se ka dëgjuar. kërkon se këna thirr me emër. Ty të thash me emër, Po, se veç kalova galla kënja plak. të As thonë, unë asnjëra, do isha- as isha s'kam kurioz thirr me me ditë, emër. O po shkoku do që ka shija. mungu veç një njeri pa doshe i ka dolë pej mene. Kur kus ka A bu u kur gjo me kujtohet një herë tendencë. ku është Alba, si që kujtohemi për ndonjë person Po tjetër, qa me bëni bu ku është tash ti, me ku që personi? kish ronë meni që ku në pranishme. Okej, ka çdo Pa ja doshe di. si ka ronë mene dhe qaq. Ka çdo ja di. Eh. Një herë nuk është përmend emri ku është Alba, ka çdo ja di. E vërtet. Na ka rënë mendja. Unë e sa edhe- ku maru e kum thirr, Olg. Ka çdo ja di. Unë e sa ku maru e kum thirr. Faleminderit, Alba ka ç'deshte me ditë. S'dua di asnjë gjë tjetër, e s'dua të flas më fare për këtë Hiq pjesë. mos fol, se dhe na pushojna pak, se na ludh. Unë nuk e di ti a don a s'don. Allah, subhanallah. A më flejt, kum flejt mirë. Si natën. E diela sportive. Sport. Rubrika sportive. E dashuroj diellën. E urrej diellin çfarë dashuroni. No, Jo, e dashuroj, diellin. fiks në Gjermani e Jo, dashuroj diellin. Diellin ja vjen ajo ndjenja që kam Bash shku nesër në diellave punë. ki ku më mirë me vete. Premtja dhe s'ki shtunja janë më të punë, mirat. S'ki termin. E diela Unë është dielën, e urrej me që unë diellin. dielën e kam pas punë. po. As për marrë vesh, a është e dile, e marrë të e hane. Të çdo ditë e premte. Unë e ku hup ketë ve diell. Orientimin. Unë pyeta për datën. Nas dy ditë. Hajde, hajde. E ku më është E s'po më besohet që u bo një muj. Se është bërë akoma. Po edhe tri ditë. Çfarë e ke? Rri. Po. Qkoj t'i laj që ato enë, që tash ti mos t'i sha. Ua, shi sa rënd po ecin. Merë shpi. Faleminderit. Na fal Leona. Oh, falem. Se po vinit kështu si... Po vinit të dy kështu. Kur ti je i Romë, dush me hecë qashtu. Po. Ta mbështet. You have to walk like you don't give a fuck who the king is. Yes. A Because thash you are mirë, the king. Jasmine? Ha? Because you are the king. Tepër dramatike, por okej. Mirë e the franglisht. Po rri ore. Okej. Okej, të kena marrë të mirë të ndje. O, kushtojmë Po, atë. no. E, lëre. Atë shto ti shojmë edhe 2 Do minuta të ashtu. ftohtë që kemi parë dje. Kuku. U të thofshin bishta. Krishtlindjet kur nisin? Çfarë date? 24 është nata kryesore. Ushtrim aga. Ma Hajli mendja që A. lajmet e Drejta. Krishtlindjeve ndoshta do na japin ashtu veshje speciale. Po të më kthejmë përgjigje sot i herë, po. Se të ftufët, një mjati zotit me nejt ashtu? Nesër i bëjmë një muj që kena je. Kryt një Shkuta, muhabet. unë nuk kam nxjerr pjatë dhe kam lënë atje Nesër për është jashtë, honë, kështu që nesër të lutem bëjmë një shumë muj. mos i keq Unë i ato sigaritet me muhabete. tonë. Ta ka bu bukën Merru me lobi. pjatën Se te tënde. det pi bjen një Unë muj. e Pa, hajde nuk e bjen një shtofën, nuk e muaj, kam se problem muaj fare është ta 30 Po veç gjurani me ti zotit me Po nejt tash 30 a 31? Ai Nëntori tha ka që 30. gatu. Po shkurti Kur ka e nxjerr, 28. e di Po, vetë çmiri unë ke, si shkurta në kur e shkurt, nxjerr. Nuk ma S'ka komandon ti lidhje. se kur ha unë. Datë Tash do jenë 17. 30 Po do s'ka komandon 31. kërkush po gjuna nimet i Është e Zotit. drejta ime Po se nimet i kur e Zotit ha. qysh ka. Ua shkurta sa Do ta festojmë se kemi do kemi buxhet. Ai tha ka gatu, Bjanë të Ke përkuran. parasysh si bebat kur Nuk tha ai, ta, ma ka nxjerr pjatën. Pa Se një unë de, e nxjerr vetë pjatën, nëse nuk je jam sa unt, ka, dhe ai e di nëse shumë je mirë. unt edhe po te për gut, qysh Po e bune di, zhurëm, unë më i tash ishe shkurta. çu e kishe hongër, Po më e ti. di unë më se kur Pa atë, ju shuj. jeni çuditshëm, po ja kjo. Jo moj kjo ja nisi Shko, mu a, anku e është tha i s'm ka meti thirrë kërkush Zotit, për mos bukë. e le ushqimin Ja nisi kështu, laba mos e laba le laba ushqimin laba. ashtu. Tha E kretini kupton ti? hi keni hongër bukë, tha mu s'm keni thirrën. Ti ja nise me mu ja nise, s'unë e kesh jashtë. Po unë e thash njëra aty, Po me mu ja ja nise. thash gjithëve. Me mu ja nise, se veç unë e kesh Jo, jashtë. nuk e nisa me ty, e Me nisa mu e njëra nise, atje. zemra, me mu e Pse nise. më njen? Ë? Edhe unë e thash. Qa the? Që doli shkurta jashtë, e hëngri shkurta. Po de, kjo me mu e Po nise. jo, me unë nisa normal, Me flas. mu ja nisi, tha s'm keni thirrë bukë e bla bla bla. Po, gjithsesi, Unë e e dija thash ta që ka do bu nisit kurkush me nisjen. qëllim. Kjo e përktheu muhabetin. Kurkush ta Nga ka bu me muhabeti qëllim. që thash su kujtu njëri te, Alba, pse po ankohesh se buk ka? Edi nuk është pjesa jote. Jo, pjesa jam është, se A, unë a, jam ka thirr, banori s'ka që thirr? aty. Po, më takon me thë, s'është era A preqëm tha dot. ti që aty, pse s'm keni thirr? Po. E pse me të thirr? Pse? Hajde tash, pse me të thirr? Hajde. Po pse mos thrasësh kur mungon një njeri? Jo për mu personalisht, kushdo me qënë. Po në është asë me hongër bukë, shka thu ti S'është atëherë? Po, obligative, a bre. keni pyet njeri ku është Alba? Po ndoshta po Kjo ti kishe është pastruar breng që banjën duhet- më herët, O, që Edi, ishte O, budall. Allah Kjo i është le qaj pyetja të fol, ime që O s'po Edi, thonë, po. Edi. S'keni vënë re? Edi. Nuk doni me Kjo ditë është as breng që Alba, çdo s'është njeri duhet Alba? me ndje për veten e vet. Po, edhe unë Sigur e kam të nevojë drejtën. kur shkon me bue, dush me di që dush trupin tonë me marrë me vete dhe me çu trupin tonë me hi në banjo vet. Mu pastru dush vet, me hongër dush vet. Dush Po, është e, është shumë breng, e është vërtet. gojle që dush ti dush vet për veten tonë me ja Dhe boj është e gojle drejta vetes ime tone. të pyes Nuk është pyetjen, a i obligative. kujtohet njeriu Une për mua? mu brengos për ty a ke hongër e për ty e për ty e për ty. E, Alba, Se çka e është? vlat Është e se kena drejta as ime njëri tjetrin. pyes. S'është obligative. Është e Po drejta nështë ime të s'ka pyes. ndesht Është me thirr. obligative. Po s'ka nështë nevojë. s'ka ndesht. Kë Çka dua tash? ta di, kaq, për veten time, për asnjë gjë Po, po. tjetër. Po nështë s'ka ndesht. Kur kush, Okej. kur kush Rasti me s'ka qëllim ndash, s'ka s'ka ka ndash. bukur gjo. Pse s'më thirre? Pse nuk Pse, pse më de? thirre? Allah i Vish le çaj këto pjell. muhabete këto. Po, normal, Qe dhe se pjell jemi probleme. tavolinë Pse s'më buke, thirre? Mos Po pjell nëse ju probleme. jeni një temë të vogël e çoni të ditën e gjatë me çat temë, Allah i le po Qe, mos Që mos sa mos do e që bëni plase horë. bëm shtëpia, kur mungosh dikush në tavolinë, gjithë interesohemi ku është personi Po tash ko djeta e çke me bukë. flet, tash a mi thirr ton hajde flani a? Po që edhe, Se shkojna në kuptove WC, po, Po hajde jo edhe më në do WC. se Mos si e cilli flan ngatron kur dyshim do. me pesën. Ha? Pse e ngatron dyshim me pesën? Unë thash, a u kujtuat? E mora përgjigje Po se ndoshta u jena kujtuat, kujtu, po s- kaq, po s'kena desh me mbaroi thirr. muhabeti. Okej, kaq, e mora unë Pse kur përgjigjen. jashtë shtëpisë, bre, Mbaroi muhabeti. Sa s'mu s'm kanë thirr, po shkova ula. Po. Mbaroi muhabeti. Unë s'kam ditë asnjë gjë, s'kam dëgju asnjë gjë. Ti Alba, je ti e ke ditë që aty, buka ka mu bo. Nuk kam pyet për ty se ke qenë aty. Edhe Unë e nuk pa isha, që nuk bukën është ke Mezi pastru. pas ke Edhe prit me të fryt. se se ka një pe banjës deri sa Hajde aty për se kur. bë Kaq, viktimën kjo. doja Po, të shumë, di, sa mos me mbaroi nje. muhabeti, kaq desha me Ja. ditë. Jasmina na tha Po mos ma me thirr. oh, Kaq doja me ditë. Edhe mos me thirr kush, ti bele bele po me një herë në bukë si nuk e lën. Po. Kaq doja me Edhe ditë. shkoni Unë interesohet isha vetë. mes Në shënjetër ka detergjentëve, të shkovin. mes- S'ka shansa o jeti pej banjës mos mu nije te kuzhina që u Alo, bu pa buka. ushqim Po, sa kjo dush. është muhabet ku aty o dal. Ma vet koti. Pse më thirre, e pse nuk Ti më kur thirre? edhe Po, vetë sa qe ulëm. 2 Nuk minuta ishe nis punë. të hani. Po kishe Klot, nisur, më se kem Pse se ke thirr Amo, Albën? edhe nëse për ishe bukë? ulë aty, as nuk ish vrejt që edhe pak më vonë. Ha? Gjaketën e këto? Tjetër kur shkoj me flet pi thirre të Ti tonë pse kanë e marrë. zgjat tani? Edhe WC kur shkosh edhe WC there, mos ki thuj nevojë, hajde apo vjen një udhë. Jo, kjo Ti pse e zgjat Kam tani? mbështet në WC atë. Ti pse e zgjat tani bisedën? Alba, Atë ti ta mbyllim Po, bisedën është që jo, fare. Organizohesh, Alba, Unë unë veç kam tash ndodhur lekë Atë ma WC thashë e e mjafton bot tani. nomin e Po bot. pse po e zgjat? Po le ti pro. Pse po e zgjat? Po le pro. Erdhi Klodi, pse e zgjate? Po le pro. Po pse Le zgjate? krejt, e ke- Ju e- a di Pse çka keni ju? zgjate? Ju e kapni një Ti temë të çfarë vogël ke? me mëngjes e çoni Ti tën çfarë ditën e ke? gatë me çat Jo, temë jo, e ti je harrohet duke mbromi bërë. kur shkoj me flajt. Këtë gjë e di, Po lebër, po je s'do duke mirë. bërë ti. Pse kur erdhi Klodi e Unë jam zgjate? i fundit që mu më intereson që u ka Ja ku e ndodhur në bëre. për çdo debate. Ja I ku e fundit. bëre. Re Po kontradiktë unë veç që më ka foli, unë veç që më ka foli ty si e ka te, prën pak me çto sende. E di re Mos e- kontradit me veten. Mos e bo mizën elefant. E di re kontradit me veten. Mos e vazhdo temën kur s'ke interes me vazhdo Ti je temën. mirë, unë jam keq. As mos Rregull. i thrit njerëzit, Ti je As mos mirë, i unë jam fut keq. njerëzit debat, edhe as asnjë gjë tjetër. O, e Edhe ki thoni gjetë jena njerin që i shqiptar, fut njerëzit edhe në thoni debat. keni rregulla Ah, tavoline, e- nomin e dha. Edhe thoni keni parimet e tona, respektit njëri me tjetrin, edhe kur vjen puna tulemi në tavolinë, po thoni pse unë po pyes a u kujtu dikush për mu se kam drejtën time ta di. Kaq doja me Po, ta di. dish, po, po, Nuk jo e kam me viktimizimi. zgjat E pse muhabetin. pe zgjat si tash? Nuk u viktimizova, po flisja në mënyrë normale me shkurtën, shkurta Normale ishte që që na ty ngatroi hongër dyshin e tavolinë ime ty pesën. tu bërtit për këtë Jo, pyetje. ishim një bisedë tjetër, se shkurta ma përktheu muhabetin Po, po, sikur. po, po, qysh jo, hajt. Unë e thash Veç mos që fol. Jo, Jemi shkurta e përktheu shqiptar, muhabetin. respekt Më e dëgjo gjona, pak. du të mi moj ti Po, para, Alba. shumë e vërtet, Mos se më kemi vërtet mua, rregull e, ka e tavoline. nis, mos më E vërtet. kemi rregull Mos më tavoline. vërtet. E para dhe e Po, e dyta sa herë s'e kam ishte thirrë, mu s'e kam bërë shkurta. namin. Ishte, Ku po jo, bëhet nami? Unë vetë personalisht kur e kam bërë gjithmonë jam kujtu kush person mungon e kush s'mungon. Po, Mas pari e ke bë, me- nëse ke bë me zemër nuk vjen me Personalisht përmend, e okay? kam bërë Po. me Ti mundesh me zemër. ardhë aty me thonë pse nuk em keni thirr, e kupton arsyen edhe mbaron me aq. Po, po edhe tash këtu po flisja viktimizimi me yt, shkurtën, edhe fakti vetëm që me rrin të i shkurtën. përmend, fakti A që ti që ke për thirr secilin, përfshiheni kjo gjithë, tregon është gjithçka për ty, oj muhabet shpirt. tjetër. Nuk Unë po flisja nuk vetë me ti. shkurtën. Nuk e thira njerëzit që të flasin me mu. Se këta nuk e din hala se kur t'ja nis mu i dytë, si cilë ka me bu bukën e vetë, se s'merret mu kërkushi me konin. Nuk ka lidhje ajo, ti mbaj përgjegjësi për veten tënde dhe për fjalët e tuaja. O, dhe ti Kur mbaj nis përgjegjësi, muajin e Alba. dytë edhe muajin e tretë, çdo kush e tregon veten te vet. Si që Në s'ka rast se Po, ti je për ty me personi thirrë, tillë- buka tregoj veten, a? Në rast se ti je personi i tillë që muajin e dytë pastaj do duash vetëm për vete, baje për vete. Mos ju drejto tjerëve se nuk jesh askush ju Këtu drejtosh mos i tjerëve. po këtu mos i Hajde, hi Edi, për se je vetëm kërkonin njeri ti. me llafe boshe. Këtu nuk i hiti për kërkonin, o ti, o Je ti njeri shoqe. vetëm me llafe boshe dhe Ti asnjë i gjë hi për vete tjetër. këto Kaq brava. je. Ti, Tash unë mundi kërë se s'ka dhirë filoni, a? nuk ka lidhje, je njeri me llafe Çfarë boshe. muhabeti kot? Ju e keni një, një tematike kapni në mëngjes se Je që një të njeri me ditën e llafe gatë dhe në boshe. mbrëmje. Je njeri me llafe boshe, kaq di të them. Edhe njeri që s'ke respekt. Unë s'kam respekt. Po, ti s'ke Ah, respekt. Kush u ka fol për respekt, nona e respektit. Po, Po, pikërisht. le, po, pikërisht. Oj, kisha kuptu plotësisht se për një me i shkon nga buka. Nëse Na kishku kam mendja, qatër mi fshi Po, ju bre pjata pa- edhe me thonë s'hangër Alba. Pa qëllim A mu keq ushqimin e është. kin tigan, ty O, të prit, Labi, eksa mos e për ty, zgjasim, edhe dy lutem. copa bukën eksa për ty të prit. Labi. Kështu që çdo sen që ndodh pasoj Labinot, thjesht viktimizim. të lutem, the që u qove bëre ekstra. Labinot, të lutem, mos e zgjasni, thash. Ti për Isha zot. duke fol me shkurtën. Okej, unë po ta Isha sqaroj. duke fol me shkurtën. Unë po ta sqaroj se Të unë e thash kesh kuzhinier, unë e faleminderit, buna pse ushqimin. përsërit për streti? E Për përsëritje se A si të të thash ngu. faleminderit. Nuk je ty ngu, s'ka Pse përse. përsërit për streti? Nuk ka përse. A të thash faleminderit, pse po e përsërit? Se po ta ishte shpjegoj maç. çka ç'ke puna. Thash edhe bë muhabet, e shpjegove një herë. Ti pyet e për shpjegove arsye, dy edhe nuk herë, më gën e as kur ta shpjegove tregon njëri tre herë, Të arsyen. thash faleminderit Labinot, pak para. Nuk ke nevojë me Pse po e falenderu. zgjat? Qa kisha unë këtu me shkurtën, që shkurta e ngatron 200 me 5 është muhabet tjetër. Nuk ishte lidhje pastaj me Unë ty dramën ta që ho Okej, ndodhi pra, aty. dyshin e- e edhe përfundojna. 500 ta ho. E mbyllëm, Apo një pra. qa po them? Dyshat e Edhe pesat janë dyshin edhe tuaja, nuk janë 500 ta miat. ho. Krejt komplet ta ho edhe dyshin edhe 500. Boll pjelle probleme. Bëf mirë Boll shkurta. pjelle pro probleme mirë. se kryet na i qove. Maroj të Bëf pjell mirë, probleme. Që? Bëf mirë, Çka bëf mirë? Mund të flasësh. Çka bëf mirë? Çka Mund të bëf mirë? flasësh, çfarë S'është duash. obligative kur kush kërkon ja marru bukën, që Nuk- dojna mi po nderu kush mi tha që respektu është njëri tjetrin. obligative? Përderisa s'është obligative, nuk mundesh me ju drejtu edhe me gjyku të Është tjerët. çështje Po etike shuj, dhe po është fami, respekti. po ta ho edhe etikën, edhe respektin ta ho. Okej, shkurta, vazhdo. O, ja ho me respekte, me etike, me Vazhdo, dyshin e me shkurta. peshin e ka kejt. Po Vazhdo mos pja shkurta se probleme bre. dramatizon O, çdo që Po muhabet. na i qove të rosat O, që bre. s'të du Po ty, ti që ishe s'të që du Pa ty. shuj po është familjen. Pa ishe ti Po që shuj zgjate. mëri po ti, unë si dola që laba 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 s'ka mongër, po s'ka mongër, s'ka mongër. Kush tha që s'ka Qyre mongër? interesin? Pse gënjen? Qyre interesin bere Pse qe sa gënjen? dush. Pse A ki gënjen? peshje, a ki të tona. Kush tha që s'kam bukë me ndër? Tonat mëri Pse kije, gënjen? pa shuj mëri. Po pse gënjen pa? Po shuj të hongsha krejt Po hongsha, shkurta, ha. ti je apo si je ti? Pse gënjen Çka tani? je as je? Kush u ankua Po ka le mos pjell problemet hongshin 700 hongshin, ha. ha. Je ti apo si je ti? Po si jo, mone, po ku me Kush kone u se ankua ka na i ke probleme? blu nervat me mikser, me mikser. Muhabet ku Na i ke nata. shti, qyre, na i ka shti mikseri që to te nervat, rrrr, Kush si u ankua? mikser. Më jep një përgjigje. More, tru, Kush tru u ankua ta, kam bukë, tru, s'kam bukë për edhe ndër? tru ta i ke bu mishi blum. Mishi blum na i ke bo e. Mishi blum mëri na i ke bo të rut. Moj më je përgjigje. Po shuj mëri se marove të pjell probleme. Po shuj me me sababi kqyr. Mizën me bo bull. Kime në vuk kqyr me nxjerr. Kime në vuk kqyr me nxjerr. Oj Olba. Kush u ankua ka buk a Po marove ti po lyp trajtim princeshe. Përderisa nuk është obligative mos lyp mëri. Po, po mos lyp mëri se mikserin tru na i ke shtije. Na i ke bo mish blum na i ke bo e. Pasha Tru Zot, mëri këta? Në asnjë moment. Tru mëri na pëlcitëm? Pasha Zot. As po mujna me kesh, as po mujna me knue, as po mujna me vallzue. O jolp, Pasha bo Zot, në a asnjë din ti ku o moment. pika? Pasha Veç presin Zot. e din, pikë çuditësen e din, pikën se din. Pikë, që t'janë një pikë pak, nalo. Pasha Nalo, Zot. po le më çfarë pa Në asnjë Zotin moment edhe nuk ile. jam anku, a ka buk, a Ajo s'ka që buk. flet për respektin është kënisë të pikë zidat. Pasha Zot në asnjë moment nuk Shuj jam edhe ile, trajtu. tros. Vetëm e kam fol me shkurtën, a u kujtu njëri, kaq. Ama Po mundesh me thonë njëherë, a u nuk kujtu jam e ke po që anku, s'u a ka kujtu buk, a s'ka krye. buk. Veprat vulosin gjithçka. Asnjë Përderisa s'jam si e anku. kone thirrën, vepra vulos gjithçka. Kur kus ta ka bo me tendencë. Kur kus ta ka bo me tendencë. Në asnjë moment Hiq. s'jam anku, a ka buk, a s'ka buk. Eh. Edhe s'kam për ngrënë. E qysh tash edhe na me qu hund për shembull për Vetëm ftesa? unë që nuk Edhe na jam s'kem anku tup ditin një sen asnjëherë tham. që s'kam për të ngrënë. Vetëm unë që s'jam anku asnjëherë, edhe ka edhe shumë banorë tjerë që Nëse s'jam si, anku si asnjëherë. anku dhe nëse ki uri ka qëm, djali ta ka marru bukën, Pse merre më trupin, gënjeve ktheu rikferc, para hin mrena, syve? ha bukë edhe mos një zonë, qaq. Pse më gënjeve para syve, para gjithëve, Po çfarë merre synon? trupin, merre Ua, më trupin, bëne një shkurta, lëvizje. si ka Shkolla atje, mundësi? ngjyje, Si ha sy dhe bëni mshil gojën njerëzit? në krye. Ta ka bo djali bukën, mos ja hup mundin edhe kry. Po kush thot më që po ja humb mundin? Po qumëni nëse je ka qëm und. Po Për e deri di sa e ke vetë, më se zgjedhjen, kur- a lype zgjedhjen, tu ka bo zgjedhja, merre trupin edhe qaq, bë lëvizje. Bë lëvizje, mos e moj trupin këtu këtë fotizëm, se edhe ta pushojnë kryt pak. T'ja lom ta. Na falni që nuk thirrëm për bukë. Okej? Po s'është bre qëllimshme kur kush s'ka po me qëllim kur gjo. Na vjen keq. Pare që bie s'ka harru dy herë, pa si ka pa buk, si ka lënë gjo. Eh. Dhe Jo, mu viktimizu. gabim je. Ani te dhe ti ke nis pa Gabim je, Klod. pasurin e ke djeg dy herë e kena bet pa hongër. Këto ja ke marru petlat, kishim ja marru petlat e një ditën se kalon pa. Rebre labe ti që aty? Shumë banorë dhe kërkon Po, se ja na ke thirr për me emër. Që tu Nuk kem, thash mos thash, thirrje u me bo buka emër, ta hajde sqarova një herë, Ke pse rastësi përsërit që nuk për qëllove të këtu. njëjtin muhabet. Ke shumë rastësi që nuk qëllove këtu. S'ka qenë me Nuk kurfar thash tendence të më hiç. thrisni me emër. Nuk ka qenë me kurfar tendence të keqe hiç. Nuk Gabim i thash të më sinqert. thrisni me emër. Nuk kena Pyetja ime sa e shku vetme mendja, ishte shku u të shqip. kujtu njëri kaq endi muhabetit e mora përgjigjen, mos e zjasni më kaq. Herën tjetër të bojna ftesë me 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 zarf. Nuk po Me rëndësi flas që për u- ftesa u shpërndoj speciale, informacioni. Si po shpërndohet flas për informacioni, rastin, e bën vetëm A u rrek. kujtu njëri pasi ulën gjithë, kaq. Mbaroj muhabeti. Mbaroj muhabeti, nuk thash me e zgjat. Okej. Ua, si e përgënjeshtroj. Ej, tha si kur jam anku. Prana e ki bukën që shko ha i qike dhe më falë trune. Tha si kur jam anku. Hello. Ej, A i tha të si ne? kur jam anku që unë s'pas kam bukë për ngrënë. kjo- kjo Që nuk ka Po je kur tu nuk anku jam hala, anku. për diçka je tu anku. Fare, Kjo nuk ka asnjë në mirë. asnjë Ani, okej, moment e nuk mbyllëm jam pra, e anku. mbyllëm pra. A kam bukë me ngrënë, Ja as anku që kam. nuk kena thirr personalisht, jena 18 veta. Vetëm bëra Tash prit pyetjen me a emra, u s'mu kujtu s'mu mi thirr. njëri, kaq. End of story. Mos ma zmadhoni më shumë se ç'duhet. Labinat, Dita që kur bëhet ushqimi, bëhet për gjithë. ndrojmë Po temë. pra, Mos i merrni gjërat kjo po personale. them gjithën. Unë pyeta, a u kujtu njëri që s'isha as unë aty akoma, ndërkohë Jo, që ishit gjithë. nuk u kujtu se jena Kaq shumë ishte njerëz, end of edhe story, s'na ka mos shku e mendja te ty. zjasni. Jo Yeah. po kështu, jo pa ashtu, mbaroj muhabeti. Ama kur gjatë gjithë kësaj eksperience këtu nuk jam anku në asnjë moment, unë s'kam bukë për ngrënë edhe fjala ma kam bërë qëllimisht që s'kam bukë për ngrënë. Kur? Edhe madje, kur ka pas në një pjatë që ndoshta ka qenë mangut, nuk kam thënë s'ma pas kam përgatit. Kam thënë, ej, çfarë mund bëj në moment, zëvendësoj diçka, pasha zot. Nuk Okej. jam anku kur. Në rregull. Nuk jam anku kur. Shumë mirë. Edhe nuk mund ta bëj atë angesë. Se është gjëja më normale.